إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فالندريمت يتقون بتم الله عز وجل. Salavat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin rrugën dhe udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Pasi që jemi në prag të muajit të Ramazanit, edhe muaji i Ramazanit është një muaj kryesisht tjetër, i cili dallohet prej 11 muajve tjerë, me veçori të ndryshme, me karakteristika, me të mira, me ndjenja ndryshme prej muajve tjerë, do të flasim diçka rreth mësimeve që muslimani i përfiton, apo në realitet duhet të i përfitoj për këti muaj. Mësime që duhet me i përfitu për këti muaj. Dhe në qofë se muslimani del për këti muaj, pa i përfitu ato mësime, atëherë Ramazani për ta, muaj Ramazanit për ta, ka kalu apo ka qenë i rëndomt sikur se muaj tjerë. Ka qenë i rëndomt sikur se muaj tjerë. Kurse në realitet duhet me qenë këtë ndryshe. Në realitet, muaj Ramazan me qenë i lloj frymëzimi për muslimanin për muajt e ardhshëm. Duhet me qenë një lloj përgatitje. Për mujtë të arshëm, ashtu si që është devëshmëria pregatite për ahiret. Devëshmëria, Allah Azizel, e ka konsideru pregatitje për ahiret. Me anë devëshmëris, ti paracitesh për Allah Azizel në ahiret me pregatitet mirë. Shkur se puna uthtarit, i cili kur del në uthtim pregatitet. Në shpindën e ti, bardë gjëra që i duhen për uthtim. Prej ushqimit, pijes, veshjes, seneve tjera. E njëjtë gjë është devëshmëria për ahiret. E njëjtë gjë është Ramazani për muajt e ardhshëm. Ramazani tjetër. Në qovë se Ramazani për ty nuk është sisoj, atër ti nuk e ke kuptu mas pari, se që ka do më thonë Ramazani, pse Allah Azogjel e ka bot veçant prej mujve tjerë, pse e ka bot stin, veti, tibadetit. Mas pari kuptimi, e dyta, nuk e ke jetësu njëtën tonë dhe në praktikë. Gjdo shkohë, gjdo institut, nxjerr gjenerata ndryshme. Nxjerr gjenerata ndryshme nxënësave. Edhe ato që mësojnë këta nxënësa në përshkollat e veta, ju bën dobi atyre, ma zë ta kryjnë shkollën. Pa më parësysh lëmin apo fushën e jetës në cilën ata jetojnë. Në qdo fushë tjetës. A në kryjnë në universitet, ajo ka me të bo dobi të deri në vdekjen.
Pa më përshy se çfarë fushë është, ajo është fushë shpirtërore, fizike, ekonomike, sociale, mirëqenies, moralit, raporti njëri-njëri, e kështu me radhë. Medresja e mujt Ramazanit, apo shkolla e mujt Ramazanit, edhe kjo nxjerr, edhe ka nxjerr më ashtu. Do ka nxjerr gjërat ndryshme, presja është të bëhet obligim për muslimanët. Edhe Zoti Allahu subhanehu ve teala një prej qëllimeve, një prej urësive që e ka bëhu muajin e Ramazan ekzistoj, është ka që me kualifiku gjenerata me iman, gjenerata me durim, gjenerata cilët i përballojnë sakrificat për çka? Për me adhuru vetëm Allahun azza ve teala. Mirë po, gjenerata që dalë, apo që kanë dalë për shkollës Ramazanit dalohen prej shkollave tjera. Në kur që mësë dalofshin, dalohen në qoshtën e qkafit? Moralit. Para kësoj, në qoshtët besimit, në qoshtët bindis, në qoshtje ndaljes nga haramet, në qoshtje të forcimit vetvetës, kalitjes, nefësit njëriut, e kështu me rap. Pra, shkolla e Ramazanit është një shkollë edukative. Selam. Është një shkollë edukatës që edukon njeriu. Edhe mësimet që muslimani përfiton prej këtij muaji janë të shumta, prej tyre po i veçojmë disa. Që s'paku këto me u mundu muslimani kur vjen muaji Ramazan mi pas parasysh, me pas një plan program para vetë. Këto janë disa mësime që do na më i përfitu për këti mujtë Ramazanit. Ky mujtë Ramazanit ka mësi më konë mujtë i fundi që këna majgëruna. Êshtë mundësia e pa përshkrushme për neve, për me fitu ahiretin. Êshtë një mujtë që na këna nevoj për të. Êshtë një mujtë që këna nevoj për të shpirtërisht. Më ushqy nefësin tonë, në qofë se e kemë vendosë këtë plan program, e kemë caktu mësime që dhëtë për për përfitu, me ullarë me dalë për Ramazanit, ato mi pasë vetë vetën tonë, atëherë kemë realizu që ato që ka thamë, jetësimin e mujtë Ramazanit. Edhe kemë kuptu qëllimin apo urësin, sepse Allah të gjelë, agjërimin edhe qëta i badet e tjera i ka botë lishme në këtë mujtë. Ka bëhet lishme në këtë muaj. Në qovë se e bojmë këto, atër shdo sen që i vjen për neve, për i badeteve, që na e mësojmë edhe dim, muajin e Ramazanit e kemë shumë letë me praktiku. E kemë shumë letë me praktiku. Nuk është vështirë për neve. Pse? Se a ke bëhë vetit një shablon që du të me jesë ti në për ta. E ke orientu vetën. Ja ki tregu destinacionin që ti do të me jesë të, do të me shku në ta. Qëto fjallë që jëmë të i thonë, nashta, kanë mundësi me qenë pak filozofike, në fjallë boshe, mirë po se cila e ka kuptimin e vetë. Se cila e ka dhe qëllimin e vetë. Më thonë, jënë diçka që një para pregatitje, një hyrje për ty që me kuptu ato se qka flitet për mujnë e Ramazanit. Më thonë, me pas një lojt para ftyrimi ti për mujnë e Ramazanit se qfarë qenë ka Ramazanit. Në që se dej tash nuk e ki pas një pasqyr të regullt, një kuptim plot, drejt për mujnë e Ramazanit, tash është koha ti me marrë vesh këta. Mi po jo vetëm i marrë veshë, për çka? Vesë sa me ditë, sa me ju tregu tjerëve, sa mu shfaqë me to para tjerëve që ti po dishtë diçka për mujnë e Ramazan. Jo, mujnë e Ramazanit, muslimonit do të më konë egoist. Jo egoist në atë aspektin që mësë me dhonë. Mësë me dhonë kërkone egoist. Jo, se Ramazanit është mujnë që qëtin me dhonë, me qenë të rëdhirë. Po me qenë egoist në atë aspektin që qka
ti me marrë dhe me gdhenë shpirtin tënë. Me gdhenë vetë vetën tënde, me kalit, me pregati, me zbukuru, me dekoru, me botë përsosur moralin tënë. Që kjo është egoist? Thonë, më smidhonë mundësi as kujtë që ai ty me ta prish, jetësimin e mujtë të Ramazanit. Që kjo është aje që ka kom përshëllë me egoist? Thonë ti, me pas për qëllim pregaditjen e vetë vetës tonë, ka hi mu i Ramazanit, ti ju ke dediku, Allah ta zëvëgjer, ju ke dediku agjerimit, ju ke dediku lezimit Koranit, ju ke dediku dhikrit, ju ke dediku namazit, ju ke dediku itikafit, kurse je largu prej çdo sen tjetër që ti prish, ta prish për sëshmërin e qëtyre praktikave. Që kjo është e me qenë egoist? Në thonë, gjdo sen që ta prish për sëshmërin e sënë praktikave që Allah Azzurxhel ka kërku prej teje që mi shpeshtu ato në mujnë e Ramazanit, ti largosh për tëne. Edhe thu jo, unë e konvendohet që me pregatit vetë vetëm. Kjo është oferta e fundit. Është ka mundësi shance e fundit për mu. Nuk ka mundësi që Ramazanit tjetër nuk mi i për mu që me pastruun vetëm për imkateve. Nuk umi i pët mundësia që me pastru vetën për mkatëve. Andaj, ti e ke pregatit vetë vetën tënde. Edhe momentin që i filan mui Ramazanit, ti je personi i cili plëtsisht i dërzosh Allah të azabëgjel. Nuk ka për ty kufar penges, heq. Gjda që është i dynjas që të largon prej lidhë shmëris me Allah në Azzevëgjel, te e këndër prej. Se i thu vetës, më kam njaftu mu, nimet muj, qka, që onë me pas do pësu lidhë shmëri me Allah në Azzevëgjel. Këtë muj, s'ka më si me ndodhë kjo. Këtë muj, qdo sen, po du me që prej momentit që vjen syfyri, deri, niftar, qka, veç me pas lismëri me Allah në Azzevëgjel. Me fërcu vetë vetën. Me qenë robë tamam i Allah të Azzevëgjel. Jo robë as i dynjas, as i parës, as i famës, as i pozitës, apo çdo sen tjetër që hinë dynja, që është evalkume, përveç, Allah të Azzevëgjel përmendur të ti kërkimi dijes i vadetit. Edhe seneve që i donë Allah të Azzevëgjel. Që ose ndonë kësisoj, jetën tonë dhe në këtë mujë të Ramazanit, atërë shumë letë e ki me punu. Po jo që e ki shumë letë me punu, me kalit vetë vetën, me gdhenë, po ki me qenë dhe shemë, po ki me qenë mosë dhe për tjertë. Tjertë kanë me kuptu, pri tje, se kështu po desh ka me qenë muslimani Ramazan. Muslimani Ramazan, po desh ka me kuptu kejk i idhjet me këtë dynja. Jo në të aspektin që mës me punu, apo mës me kry nevojat, obligimet që i ki ti, qofshin ato ndaj vetë vetës, apo ndaj tjerëve. I po qëka? Zemra jo të më kuni lidhur, vetëm me sene që Allah Azzevëgjel ka kërku për tje. Qysh ka mundësi i marri që kjo? Kjo ka mundësi i marri duke i marë për vetë i mësimit të Ramazanit. Një për mësimit të Ramazanit, kryesore, kyqe, ma e rëndësishmja, cële është me qeni devasëm. Allah Azzevëgjel, për shka ka bo obligim agjerimin? Ajet i Kuranit, në surën Bekhara, 183, ajet që gjithë e di, ja ju e lëdhina amën, kutiba alejkum usia, kema kutiba ale lëdhina min qablikum, limadha, pse, leallekum të të kum. O e që këni besu, juve ju ka po për obligim agjerimi ashtu si që ka po obligim popojt me hershëm. Pse? Pse ju ka po obligim agjerimi? Që ju më konë devaqëm. Ju më konë musliman duhur. Ju më konë me qenë musliman dend. Ju me qenë njërës devaqëm. Qka? Mujnë e Ramazanit e agjeron vetë vetën, e mbron vetë vetën e nërë për epsheve. E ndalë vetën për pasioneve. Ke frikën dhe Allah të vazhjel më shumë se sa në mujtë tjerë.
e merë Kuranin, e lezën, e meditën, i lezën ajetet e gjehnemit, ke frikë prej Allah ka zënë më shumë. Në qofë se në mujtë tjerë, të shdopsu lidhja apo përkujtimi i gjehnemit, edhe ndëshkimet për mkate që Allah zëri ka pregatit, që ndoshtë aty vetë ke qenë, mkatar, në mujtë tjerë, në këtë muj e ndalë me ta. Ma në qkofit, ma lezimit Kuranit, një përshemëve. Me anë të agjerimit, e sa më gjënë, agjerimi është mbrojtje. Më thënë, që kjo është efekti, efekti i agjerimi në këtë muj. Qka? Mësimi i parë, cilë është taj që për përvecëshe? Dhe vëshmëria. Në qofë se mujtë e më hershëm, dhe i sa ka Ramazani. Ramazani është një loj kufini, një loj pengese, një loj bende, me steje dhe mkateve. Është një loj mburoje, që e qëtë i për para vetin, me steje dhe me mkateve. Në që se mujtë tjerë ke bo mkate ndryshme, ku ka arnu i Ramazanit e kënar vetin e ke stopu. I këthon vetit bëllë, i këthon epshi të në bëllë, i këthon barku të në bëllë, i këthon epsheve ndryshme, që i ka njeri ju bëllë më kry. Tash nuk është koha epsheve. Pos, koha epsheve që frenume, jashtë asaj që e ka limitua Allah Azzurxhel, nuk është kur. Mirë po, ma e ndalëm, ma e limitizume, është këtë mujë. Në në qka në që se mujë tjerë i këthon, i ki leju vetit, i ki dhonë hapsir vetit. Qka që me pas qasja në mkatët që Allah Azzurxhel i ka ndalu për ty, në këtë mujë ma veç, ja ke ndalu vetë vetës. Qka është pësimi parë që arrijit për agjerimit? Qka? Do thonë bësh ma i devaqën. I përkujton gjenetin. Kur e përkujton gjenetin, i haron të mija të kësaj botë edhe e shë. Që ti mujë tjerë i habit mas të mirave kësaj dynjare, kur si ka arru të mira të ahireti që Allah Azzurxhel ka përgatitur për devotshmit. Të mira që syri njeriu kur si ka pa, edhe veshë i ti kur s'ka ndëgju për to, që shka thonë pejgamberi alajhi salam. Po qka, gjatë 11 mujve ti e habit mas të mirave kësaj bote. Kur ka arru mujë Ramazanit e ke përkujtu gjenetin edhe të mira që Allah Azzurxhel ka përgatitur për devotshmit, kur ka dalë mesin kur s'na mashtru dhe i tash. Kë është në habitun e mas kësoj loje haje, mas kësoj loje pije, mas këtëne lojeve transporte, kë është në habit mas nërtesave, mas grave, mas asajnë, mas pasuris, mas... E të këtu? Po, ka, pas në haru që Allah, vazhë vëgjë, ka të mira tjera shumë që i ka pregatit, që s'ka mundësi njëri me i përshkru, atër t'i këthejnë, ndonë e petën me. Kër kalëm u i Ramazanit, që kë efekt, i këti mësimi, shkollës Ramazanit, mujë tjerë ty, e shëve që të efektin vetë e shëve. Spaku disa mujë, në që se nuk ti këtë për me njëherë, spaku disa mujë. Sepse disa cilët e agjerojnë Ramazanin vetëm pa hajë, pa pi, në mundu ka abstenu, prej hajës e prej pijës, kurse zemrat e tyre, i kanë, që ka ku i kanë, i kanë të mujë tjetër që i vend të shëvale, e tjetë, që shme shku në kate. Për këta këtë është, kjo s'ka efekt. Ramazani në zemrën e tine nuk ka kur far efekti. Pse? Se a i ka agjeru në është ta me gojë, ka agjeru fizikisht, me trup, mi po me zemrë s'ka agjeru. Me zemrë, zemrën e ti i kun të i mujë tjetër, që shme arë mujë tjetër, që mi bëhat në katë, atë në katë, kitë në katë, atë në katë. Të kjo s'ka efekt shkolla e Ramazani, ku far efekti veç? Kjo është sikur se ata cilët shkojnë shkollë, profesori ju fletë për para, kurse kjo mendin e ka jashtë. Që është me dorë përmësimi, e këshirë vazhdimisht orën, kjo në ndërka ndodhë qëtëve. Para për është arsyet edhe shkacet. Nërë mësimit, para profesorit, e këshirë së atin, kur po krytë ora, ma shvejt me dalë jashtë. Nuk është për të interesant se shkfar fletë profesori për të para ti. Ajë me zi shprejt që me dorë për kësoj orën edhe me kry një punë nëse një nevoj që e kaj. Apo një le epsh, apo diçka tjetër. Në qofëse në këtë mujtë Ramazan t'i e kësisoj, ti s'ke përfitu kur gjo, as për agjerimit tënë, as për lezimit Kuranit, as për i ndales nga epshet, nga mardhonet të time, ligjore, kur që s'ke bojqë.
ti faktikisht ato i ki bo vetëm sa përsyje faqe. Vetëm sa përsyje faqe. Jo, ti me përfitu. Do më thonë qka? Me qdo e ma me vesh qka tjetër. Muj Ramazanit, agjërimi Ramazanit, nuk bohat vetëm sa me kry një obligim, vlasni. Qëtot me kuptu kësisoj. Nuk bohat vetëm sa me kry, kujta një obligim, vlas. Kur dalë para Allah, ta zërë, në qofë se më pyta ke agjëru, ku më thonë kom agjëru. Kom argument që kom agjëru. Jo, muj Ramazanit bohat që ti me qenë ma i fuqishëm, para qkafin, me qenë ma i fuqishëm para armiqve të shumë që i kiti, para armiku tënë shejtanit, para armiku tënë epshit tënë, para armiku tënë pabesimtarit, tre arme që ki. Muj Ramazanit është muj sakrificës, ti sakrifikon edhe përballohesh me abstenime ndryshme, pse me përgatit veten. Kalon muj Ramazanit në qofë se vijin sakrifica, apo sprova që jenë njëta me abstenime të Ramazan, ti i përgatitur. Ska sen që ndalë ty. Që kjo qëllim Ramazanit? Ti muj të arshëm e qeni përgatitur për qëfar të sprove që t'jen për atëje, për qëfar të pengese. Vjen shejtani me kurtha ndryshme, ti je përgatitur me çka? Me fuqinë e imanit. E ke forcuar imanin tonë Ramazan, me dhikr, me agjërim, me lexim Kur'anit, me sadakatul fitr, me iftare, me shëshrim, me nasihate, me lexim Kur'anit natës, me dhikr. E ke forcuar vetë vetën. Vjen shejtani me kurtha mas Ramazanit, ti i thuaj jo, ka dalë se jemi fort halane. Halane nuk mund ka harxhu artilleria ime. Artillerin, ala e kom fort, ala e kom, i kom fëqit e mija, unë, armët e mija. Cëllë është arma jote? Imani fort, dhe vëshmëria që ke rrinë Ramazan. Që kjo është Ramazani? Që kjo Ramazani për cilin na dhëtë me folë, dhëtë me kuptu? Në që se qëta e këna praktiku në me vetën tonë, që të Ramazan? Allah e shumë letë është. Kur vjen mu i tjetë Ramazanit, je si kurse ata selefi cili, kur ka përsu i Ramazanit, para arës Ramazanit 6 muaj kanë kërku prej Allah të zhe që jemë dhe bëhet mëshme me pri Ramazanin përshka me shiju kënaqësinë e ibadetit. 6 muaj para muajt Ramazanit. Ju kanë lutë Allah të zhe që kanë bu duat Allah që Allah me bëhet mëshme me arrit Ramazanin tjetër. Vetëm përshka? Vesa me kërë një obligima? Jo, sëpse agjërim koha dhe ditëve tjera. Allah azhër ka bo azhërim të leshëm e dhe tjera. Po përshka? Me arrit atë knasinë e adhurimit që në Ramazan. Knasinë e azhërimit. Knasinë e namazit të ravive me gjemat. Knasinë e lezimit Kuranit. Knasinë e të përmendrit Allah azhër. Se në këtë muj, mundësia është me madhe. Pse është mundësia me madhe? Sepse Allah azhër në këtë muj, imbyllë shejtanat edhe mishtë të tina. Mishtë të tyre. Imbyllë shejtanat. Mundësia për me boj ibadet është ma e madhe se sa mujt tjerë. Mujt tjerë lirohen ata, se cili vrapon masati, me deviju prej rrugës Allah, dhe zëvëtje. Me deviju prej ibadet, me deviju prej agjërimi, prej namazin, prej dhekrit, e kështu me ratë. Në këtë muj, ty të kam shetë, dhëmë të qka, armiku që i kiti, armiku ma e madhe cilë është i joti, edhe është i qartë, që është shejtani, ati ju kam shetë dera, e qkafit, për me të bo ty mashtrime, kurtha, intriga që me të largu prej lidhjes tonde me Allahun azza wa jall. Ah, më paska frumësia, ko kam mbyllë amiku jam, rrugën e kom qelën e. Që kjo është ai që duhet me, çka duhet me paraftyru ti? Ollo muaj Ramazani pejgamberi sa më ka thonë çka? Mbyllën, zinxhirosën, kush? Shejtanat. Edhe mishë shejtanave. Kur zinxhirosën shejtanat, edhe mishë shejtanave, ti paska rrugën qelën. Që ku me thonë për një rrugë, është regullu rruga, nuk ka ma frikë, se më shpëndohë t'i shka në atë rrugë ty, atër ti sigurisht që me qëtë qef ke me marë atë rrugë. Me qëtë qef ke me marë atë rrugë, pëse s'pas ka kur fatë frike që i ka me ndohë t'i shka ty. E njëta që është kjo në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po mbyll kanë shejtanët, mundësia për me bo i badet Allah të azhjel është shumë e madhe. Sepse mundësia për me bo i badet Allah të azhjel nuk të afrohet gjithmonë, ka e këna përmen shumë herë. Ka raste që ti të dëmë i bo i badet Allah të gjithë, nuk i mësi mi bo. Kjo është ndodhë të këgjith. Sa herë, që ka pendohemi për kohën që nga ka kalu, edhe s'kina pas mësi mi bo i badet Allah.
Ti ke dhonë vetë vete, hajtë se e bëjmë. Sot se lexova një fasit Kur'an, pa e se lexoj nesër. Sot se fasa në namazin e duhas, pa e se lexoj nesër, alo i rijim, koko. Sot nuk e fali a namazin sa bëjmë me gjemot, hajtë se e fali nesër. Sot nuk fali namaz natës, hajtë se fali nesër. Sot dhe hënë, së mujtë a gjëmë a gjëru, që ka gjëru për gëmë, hajtë se a gjërojtë honën tjetër, asë a gjërojtë tejtër. Sa e sa, ditë shkojnë kësisoj. Sa kohë, sa minuta shkojnë, ti të thonë, do të bëj. Kur kalë një kohë e madhe, edhe e shef që s'ke bëhë kur gjith, e shef që mundësia për ibadet nuk të frohet gjithmonë. Në sa kohë atë ka përstën, ti do me bëhë ibadet s'ka mundësia. Ramazan, është një mundësia. Allah është e po të një mundë ty, po të shtynë. Allah është e po të shtynë ty, po të je fuqi, ma ti e përsa që kite. Cëllë është e fuqi? Po t'i mshelë armisht e tu qiki, po t'i mshelë shejtanat, edhe po t'a jetë mundësin që ti me bu i batet alo ma shumë, bu pregatit për ahiret alo ma shumë. Këto e më fjallë që du t'munallë me i mendua, me i meditu, edhe me kontrolu dhe vetën tonë, sajna na, me të vërtet, muslimon të amam që du në Ramazan. Saj e sa Ramazan i shkon edhe na, qëfar? Qëfar ndodhe me neve? Qëka o bëqin mujtë tjerë, po arrojme, nuk e kena të ndjenë, knasësis, një badet që këna posë Ramazan. Nuk kena aktiv. Në qëka? Në fejnë Allah të zeqësina, më qëshina mujtë në Ramazanit. Ku është ajë këta aktivitet e Ramazanit? Pse në mujtë tjerës? Sepse Allah që në qëtë mujtë a ka thunë një mundësi ty. Ti ka qenë rrugë pak më shumë. Të kanë dimu duke burgos, duke zinjëros, armikun tonë matë madhë që të nalë. Sa e sa raste, njëri ju dënë me përmenë Allah në zërgjër. Dënë me përmenë Allah zënë kur bje me flejtë, shëjtoni e mashtronë. Dënë me knuaj e tërkursijën, shëjtoni e mashtronë, jesë në nërmenë, diçka tjetër, edhe haronë. Bje me flejtë me knuaj e tërkursijën. Dënë me fshi trupin e vetë, me lutje që ka bo pejga mërë e sëmë, shëjtoni të qëtë mendje një telashtë të sëjtë dy njësë, edhe haronë. Do në me knu surën këjo kulja e lukë e firun, që ka thonë pejga me resa, me ka bo verë. Shëjtoni ta qënë menjën, diçka tjetër dhe tjarën. Do në me knu doan e shukrit, doan e falendrimi që ka bo pejga me resa, ku ka ra me flejë. Që ka thonë kush e ka bo, kush e lezën që do, e ka falendru Allah në gjelë dërsi. Kush t'i harru të sen, kush t'ka shtimi harru të sen? Shëjtoni. Pse? Se nuk u koni zingjerosër. Nuk koni i mshelë, nuk koni i burgosër. Aaa, mujë tjesë pas ka qenë i burgosër, qëtë mujë është, qëtë mujë pas në mësime e bojë qëta. Du me qeni kujdeshëm, du që du me qeni i vëmenshëm, i nejtë gati këtë në seneve. Këto e në sene që të ushenë, ka shpirtin tonë, që këtë trupë, ka nevoj për ushim, ushimi ti në cilë është haja dhe pija. Që kjo mendje, ka nevoj për ushim. Cëllë është ushimi saj? Lëzimi, kërkimi dijes. Që kjo shpyrt ka nevoj për shqim. Ushimi tina është i badeti. Ushimi tina është i badeti. Ushimi tina është adhurimi. Ushimi tina është agjerimi. Ushimi ti është namazi. Ushimi ti është lëzimi Koranit. Ushimi ti është përmendet Allah dhe zërë. Që muslimon ju dri dhe të zemra kur përmendet emri tina. Në që se s'ke pas mundësi, nuk të ka ofru mundësi i mujtë tjertë, me të drijë zera, kër është përmen emri Allah, atëm këtë mujtë mundësi është me e madhe. Në këtë mujtë mundësi është me e madhe. Kjo këtë me qka rritë, me andë e vëshmërisë. Kjo është një premësimeve kyqe që përfitohin për këti mujtë. Mujtë shenjë i Ramazanit. Premësimeve tjera që përfitohin për mujtë Ramazanit është afërsia edhe lidhshmëria që e kena me që e bojmë Allah me Zavgjel. Për shemë, në që se muslimani me mujë në Ramazanë si shtam, ja bën vetit një plan program si me ka përsu ditën. Jashtë obligime për që i ka, jashtë obligime për që i ka në këtë dynja. Atëherë shef që aje ka formu një loj lidhshmërie, një loj afërsie me Allah në zërë. E që është një prej qëllimeve
të muslimonin këtë dynjo. Me qenë sa më i ofert, me Allahun Azza wa Jall, është një prej qëllimeve tona në këtë dynjo. Kjo është pa debatushme, e pa kontestushme. Pse? Se vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po e marrim shembull në hadith, ka thonë, nuk ka sen që ju afron ka Allahu, vese i kumë kazu që dhëtë me bohë, i kumë mërdu me bohë. Në thonë, senet që mundomi në urnat për jamë se mi qumë venë, për shka bomi ato? Mu afru të Allahu. Në që këtë qëllimi të kohë kryesor që na jetojmë të, mu afru sa më shumë të Allahu. Një brimësimeve të Ramazanit pra qenë ka cilin, që na afrome me Allahu në azim gjenë. Shembul, gjdo lojt i badetit, që e bënë Ramazan, për i badetit tjera që i ka vequ Allahu, azim gjenë. Në këtë muj, të regohet si ti me të vërtet afrosh me Allah në saqë. Muslimonin, namaz është me i përpikt. E prish gjumin së fër. Është ma aktiv. Pregatit ushimin e vetë. E pret namazin e sabahit ma së fyrit. Mes saj kohë e din që është një me rezu Kuran. Rezu Kuran. Në qitë periud, kohër e shkurë. Po bën diçka shka si ki bën mujt tjerë, e ki bën në ashtë anaj ditë në e gjenëm që ki bën. Mi po jo është në njërë dëvashdushme. I përpik në të. Nuk ka mundësi me ndajt diçka, edhe Ramazan për iksaj, mi po ajo ka mundësi me qenë prej lodhjes, ose në qofë se i një prej atyre që në neglijxen një badetin e vetë në Ramazan. Ramazin sa vajt, shkon herët në gjami, e falë sunetit, e falë farzin, rrënë mas farzit, që ka bënë? E krynë dhekrën, mas dhekrën, e zënë Kuran. Hima aktivje, vjen kua tjere namazit, e din që lecimi Kuranit, në kitë muj ka vlerë shumë të male, pse së është muj që në të ka zbitë Kuranit, edhe e dim se në hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka është transmitu? Është transmitu se pejgamberi alayhi salam më së shumti kur Gjibrili ka ardhur dhe ja ka mësuar Kur'anin cili muj ka qenë? Muj Ramazanit. Do të mësohet këtë gjë sunet pejgamberi këtë muj Ramazan. Edhe ti këtë e fund praktik. Fond ti jo vetëm gjymtyrët e tua trupit, po edhe me gjuhën, gjymtyrë çiki, prej duve, prej komëve. Po edhe me gjuhën tonë, vazhdimisht je lidh me kënd, me Allahun as ose. Vazhdimisht je me afërtina, lutesh. Vjen agjërimi gjatë ditës. Pejgamberi sa ka thonë hadith se njeriu kur është i agjërushëm, duaja pranohet. Po një afërsi më e madhe kjo të shtyn ty, ti është një lloj motivi. Është një lloj shtytje që ty të shtyn çka? Me u lut Allahut asaj për nevojat e tua që i ke. Se e din, agjërushëm, po më pranoj këtë duaja. Qikur në tim këtë tje, se që një për njeve kur delë në tim, e dim haditën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilë është, u tharit, i pranoj duaja, nuk i këtheje duaja. Edhe, se që një për njeve, se e që është në tim, e shvizon, ngon, vrapon, ta bëj një lutje, ti lutëm Allah të gjithë, për veti, për familjen tem, për një shok, për një smur. Pse, se din që pranohet lutja, jenë u tim, Allah të gjithë, ta këthe lutjen. E njëve që është Ramazan, i agjërushëm, e din këto, ti lutësh vazhdimisht. E ti kur lutësh, a thu valë, kjo nuk ka efekt zemën tonë, jo, kjo të afronë me Allah në zërë, edhe më shumë. Po të afronë Allah me Allah në zërë më shumë. E me realizonë Kurani, dëmë me bo një hatë në mujtë Ramazanit. Zakonisht muslimat më nëve me bo në mujtë Ramazanit sa më shumë hatë. Se, që është ta në fillim, e destinojnë vetën, je më nëve, vetë vetën e vetë me e dediku Allah të zërgjerë me i badet edhe ta shqka e merë dhe lezën Kuranin ti kur e lezën Kuranin vazhdimisht përmendet Allah të zërgjerë ndo kishë përblime qëfar ndohë ti i afru me Allah në zërgjerë halë më shumë i afru me Allah në zërgjerë halë më shumë ke bo lidhë shmëri. Kjo është një primësimeve tjera mujt Ramazane që përfitojmë për tina. Që përfitojmë për mujt Ramazane. Një
prej mësimeve tjera që përfitohet prej muajit Ramazanit është se robi bëhet me durimtar. Robi e ka lidhë vetveten. E ul pasionin e vet. E ul epshin e vet. Çka? Me një hadith Hasan që transmeton Tirmidhiu, pejgamberi sa më thot, "As-sawmu nisfu as-sabr." Agjërimi është gjysma e durimit, gjysma e sabrit. Agjërimi është gjysma e sabrit. Sabri është i lloj-llojshëm. Sabri është i lloj-llojshëm. Në agjërim përfshihen gjitha llojet e sabrit. Pa se cilën pa e shiju ka pak, pa e prej ka pak. Prej llojeve durimit, prej llojeve sabrit nuk jetë. Qoftë ajo sabri se du të me nalë vetën prej epsheve, apo sabri se du të me dhonë vetit garet një badet, apo sabri se pregatit vetën për fatkesi, se cilën e prejkë, mujnë agjerimit, se cilën lojë sabrit prejkën vetë vetën tonde. Kjo është një përmësimeve që mirët për i mujtë Ramazanit. Ka mësi që shëhë para veti njerës cilët hanë, pinë, apo shijojnë epshet ndryshme, tje nalë vetën. Pas ke kalit pak vetën tonë. Vjenë një kushë edhe të shanë, ti e gjerushën, gucë, loj munafiki. Ti i thuqka, i njësaj, unë jam gjerushën, unë jam gjerushën. Thonë, ka mësi ti me atë mlefin tënë, a zemrimin tënë, me qitë jashtë prej gojës tënde. Ka mësi në shtë edhe me godit, me ra, po ti e nalë vetën. A, qëfar pas ka ndodhë me ty? Mujtë tjerë, kur vi mujtë tjerë, kur nuk je, si që jenë Ramazan, atë gjendje që jenë në Ramazan, në qofë se dikush vjen edhe të shalën godet, e nalë vetën, që e mësinë Ramazanit. Në thonë, në agjërushëm kërë i konë, i këtë thonë, jam agjërushëm, mësë më godës, lemë rahatë, ka mësi edhe në me ta këti pëzdu, a i vjen me të provoku, veç me ta prish agjërimin, se mëson shejtani, se i shejtani që shpallin njerëzve. Shejtani i që shpallin njerëzve. Shejtani nuk është vetë një prej kurtharve, a i ka edhe ushtrinë e vetë. Prej ushtrisë tine janë edhe njerëzit, njerëzit prej shejtanave. Edhe a i vjen nguzë, ti sakrifikon. Duron, bënsovën. Kjo, qka ke përfitu ti besona? Vjen mujtë tjerë, ti e din që edhe mujtë tjerë du të me nërë në lefi. Du të më falë njerëzve, kur ata të nguzën ty. Du të me nërë zemrimin tënë, du të me nërë dorën tënde. Mi por në Ramazan, halo ma shumë. Kjo ndimon ty dhe për mujtë tjerë. I halo ma shumë fajsë. Njerëzve të folin, nguzën, nga smojnë, të veqë ju thuë, salamu alaikum, adha e së rodës tënde. Që një prej mësimeve, durimi që ti e përfiton Ramazan. Kjo jo vetëm që të pështon ty prej belajave, prej sprova, apo prej sakrificave ndryshme, prej problemeve, telasheve ndryshme. Ti me atë kësajna, përfiton edhe diçka tjetër. Do më thonë, kjo ka dekte veta i ka, kjo mësimi sabre, që përfiton edhe Ramazan i ka dekte veta. Qka? Ti bosh shembol, shembol bosh për tjerë. Njerëzit shajnë, të ofendojnë, ti duran për hirë të Allah, të azorëzhen. Njerëzit të shajnë fejë, ti dërëm për hitë Allah të azërëzër. Jo vetëm që nuk ja këthen atyre, po edhe blutësh për ta, nërsytën dhe. Thu Allah të vëzohë, Allah të falë, Allah të këthet fejnë e tina. Kja nuk ndikon zemën e tina, ndikon, që së ndikon zemën e ti. Sigurisht që ka me ndiku. Kur pejgamberi sa me këto gjeste tina, kësisoj, ka ndiku të njerëzit, pëse ti nuk ndikon? Pëse ti mësë me ndiku? Ki me ndiku sigurisht, ka me pas efekt jo. Njerësi ku shofin kësisojt më raqën, njeri cili nuk bosh nervaz, njeri cili e nërën mlefin e vetë, nuk e qëtë prej gojës, nuk zemrohësh me ta, u afalë atën dhe, edhe që se zemrohësh, edhe që si të bojnë për drejsi, ti prapë se prapë u afalë atën dhe, njerësi të marën për shambull, ullo që këtë bëtë, ta manë musliman që shdojtë, që kjo musliman, edhe ka mësi që ti me qenë shkak, që ajë më këthin dini në Allah, me gjitha lojët e veta, me gjitha konceptin e vetë që e ka.
Agjerimi me gjithë konceptin e vet, jo vetëm abstenim nga ushqimi, pimërit, edhe marrëdhënit, po me gjitha llojet e abstenimeve që i përfshin koncepti agjerimit e gdhi, e gdhend, e kalit, e rregullon epshin ton, pasionin ton. Njeriu kur gjatë ditës han vazhdimisht haja, lype dhe diçka tjetër, lype edhe epshe tjera. Lype edhe epshe tjera, llojet e epsheve janë ndryshme. Njeriu kur agjeron, nuk ka oreks për epshe. S'ka oreks për epshe. Pse agjeron edhe ndalet e arrij një lloj qetësie vetveten e vet. Momenti që ndalesh ti nga haja, nga pija, nuk i oreks s'ka, as për marrëdhënie intime për shemb. Nuk i oreks për zinë për shemb. Pse? Se e ke ndalë vetën tonë, e ke gdhënë. Edhe ti i qetë. Po çfarë oreks i kiti? E ki të kundërtën. E ki oreksin për ibadet. Çka shpirti jëtë e lypë që ti me falë namaz më shumë. Në ato momente ty të kujtohen hadithet për pejgamberit së sëmë për lloje ndryshme të ibadetëve. Namazi duhas, lezimi Kuranit, dhikri në këtë moment, këtë moment, këtë moment, ky namaz, ai namaz, ky namaz, ai namaz, ai lloj ibadeti. Ki që do të kujtohen ato momente? Pse? Se ju ke përkushtu Allah të azhevëgjer. Jetë u e bo për hirtë Allah të azhevëgjer, nuk jetë u e bo për njerës. Agjërimi, ka thonë djetarë, agjërimi, gjithë dhe ibadetit, ka syfaqësin të. Përveç agjërimit. Agjërimi ka syfaqësin fjallë. Mi po në vepër si vepër s'ka syfaqësin. Pse? Se asë kush nuk e dinë realisht gjendin tonë dhe të agjërimit. Ka mësi më shifë, rënë e katër mureve. Bismillah. Edhe me pipa kujo këta. Këta se dhe kërkosh, Allah vazhë zërëti. Për kej pun tjera, haqin, ka mësi më shifë, shkon haqin. O, jem të njësë për haqin. Në telefon. Po shkojnë haqin, se cilë ishtë tjetive që kalëzon për haqin. Ti i telefon, jem shku në gjumë. Ose, loj ndryshme si pasisë. Në gjërim, ka në ngojë, ka në fjallë si pasi, mi po vepra se vepër, s'ka, për këtë shka kanë thonë u lemoja, ka thonë Allah, zënë hadith këtësi, e so mu li ju anë e zibe, a gjërimi është vështë për mu, për këtë shka unë e di se që është për plejë ata. Pse, bëhet vështë për Allah në asë dhe vëqër. Mbi këshyria një primësimeve që arrijet për kësojna, është se mbi këshyria e Allah të asë dhe vëqër e arrijë në shkallën më të nëjtë. Me o të gjërimin, në qovë se mbi këshyri Allah të zëllë, muslimoni është neglijent, është gafletëzi, bënë kate, edhe kujton që nuk e shërë Allah, haran që Allah zëllë e shërë, nuk ka tërë. Kuj vjen mu i a gjërimin, mu i Ramazanit, a, mbi këshyri është në të nivelin më të duhur që ka mëzi në botë, për? Bënë kur zëllë dhe di që Allah zërë është e po. Më shefësh, shko në gropën matë madhe, në bunkeri matë madhe që kështën këtë dynja, më shefë edhe piti shka, ka të kije. Kjo është një, qka, me antë agjerimit, ty për e kalit vetë vetën, për e angushtën vetë vetës. Qka, për e jam bere se më ka dhona dith, inë në shejtane e gjrimin beni edem me zërët dhe. Shejtani, hadithi sahih, shejtani, rrjedh trupin e njerit. Damon, dhe kina, sillet knena, knena, katë kamos. Shejtani sillet trupin ton, ashtu gjaku që shqarkullat. Dene për zemër, të pumpa, pjesë tjera këtheja të apet, bim, bim. Qush sillet gjaku, qashtu shejtani sillet trupin e njerit. Inë shejtani, kene li linseni, aduve mubina. Me të vërtet, shejtani është armik i hapër i njeriut. Po qka, ku vje mu i Ramazanit, edhe t'ja gjeron, ajme nuk qarkullon e për trupin tonë që ka qarkullur mu i tjerë. Pse, se gjaku jëtë është dediku për adhërim, e ka ndru destinacionit. Do me bu adhërim ma shumë, do me përmene Allah në zhërë, do me përgjitu ajeretin ma shumë, do me faj namaz me gjemat ma shumë.
Do me net në muslimon që përkujtojnë e përmenin Allah në zëgjel, që e friksojnë njërin tjetin për ahiret. Thonë që gjako e ka ndru qasin e qarkullimit, nuk ka vemati për shejtanin. Momenti që nuk ka gjeranti, shejtani ka opcione, ka alternativë matë madhe për ma qarkullu në trupin të atë. Me andë abstenimit, të hajes, të pijes, ti rrëse ke fillu me pregadit vetë vetën. Momenti që vjen, sakrifica në mujë tjerë, jashtë Ramazanët ti e pregaditur. Kjo është një për përfitimi dhe ne që përfitojnë për i ti mujë të Ramazanët. Mësimit e Ramazanët jënë shumë ta. Edhe për to, inshallah, dhe të flasme këtë mujë, që është në prak. Në mënyrë që ato, si shtashtë fillim, të jetësojmë na. Mas këti mujë, inshallah, do të bisedojmë, do të të përkujtojmë vetë vetën, do të shikojmë se a i kemi në zemra tona, a i kemi në ndjenja tona, apo a i kemi në kujtesën tonë, ato mësime që i kemi përkujtu tash. Në mënyrë që me a i realizu edhe mujë tjerë, me qenë pregatitur, dhe eri mujë nashë. Lusim Allah në Azevedjel, që këtë mujë të Ramazanit të apresim, ashtu si që është mas mirti, duke u mundu më arrit knasin Allah të azogjer, duke mundu sa më shumë me qunë vend sunetit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mujë Ramazanit është një hapsirë ma madhe, një mundësi ma madhe që edhe sunetit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qunë sa në vend sa më shumë, sa më mirë. Lusim Allah në azogjer që këtë mujë të Ramazanit të bëj mujë faljes mëkateve tona. Ta bëj muaj i cili i pastron gjymtyrë tona, i pastron zemra tona. Muaj që arrim faljen e Allahut Azza wa Jalla. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.